Përshëndetje, Siona. Tashmë mbledhja ka filluar, kolegji zgjedhor është mbledhur? Jo, presim nga qasin qasi trupa gjyqtarve të apelit të hyjnë në kolegjin zgjedhor në këtë sallë për të dhënë një vendim që është përfundimtar në duelin mes Sali Berishës dhe Enkelit Alibeajt për vulën e PD-s për 14 majin. Foltoria ose grupi i Berishës ka kundërshtuar vendimin e KQZ-s që regjistroi Partinë Demokratike me kryetar të komanduar Enkelit Alibeajin dhe kërkojnë që kjo gjë të zhbëhet në kolegjin zgjedhor dhe që Sali Berisha të regjistrohet si kryetar zyrtar i Partisë Demokratike. Është kjo betejë e fundit për 14 majin, pasi pasi shpret kolegji zgjedhor, asgjë s'mund të ndryshojë në raport me këtë zgjedhje dhe PD-ja mund të shkojë të regjistrojë ato kandidat që kolegji vendos sot, ose kandidat Alibeajt ose kandidat e Berishës. Ndërkohë që PD-ja mes vetes mund ta vazhdojë betejën gjyqësore për logon dhe për vulën në shkallë gjyqësore në të ardhmen, por kjo nuk impakton 14 majin. Vendimi që do të marrë nga çasti në çast kolegji do të jetë ai që do të vendosë se kush e përfaqëson PD-n në këtë zgjedhje. Kujtojmë që Celibashi tha se Berisha nuk ishte i autorizuar ose nuk ishte legjitim të regjistronte PD-n, por tha se betejë mes Alibeajt dhe Bashës duhet të qëndronte pikërisht te Basha, pa të firmoste Basha dhe nuk regjistroi PD-n. Por Kasi, shkalla dytë e vendimeve në KQZ, tha se edhe firma Alibeajt është e mjaftueshme. Kështu që u regjistrua PD-ja me kryetar të komanduar Alibeajin, duke lënë sërish Berishën jashtë dhe është hera e parë që Berisha e provon ligjshmërinë e tij apo kërkesën e tij pranë kolegjit zgjedhor, që është një trup gjyqtarë është apelit, që o dëgjojnë sot të dyja palët e PD-s, edhe palën e PD-s zyrtare të Alibeajt, po edhe pjesën e Foltores, dy avokatët përkatës që kanë bërë betejë edhe në KQZ dhe në KAS, për të shprehur deri pas dite në vendim. Kujtojmë që ky vendim është sot i rëndësishëm, sepse në mbrëmje në mesnat përfundon afati pranë Komisionit Qendror të Zgjedhjeve që njëra palë të depozitojë kandidaturat e saj, qoftë për kryetar bashkie, qoftë për këshillat bashkiak. Kujtojmë se Alibeajt, siç kolega Shevroja ka raportuar gjatë gjithë ditës, ka vendosur të kandidojë në një pjesë të kufizuar të bashkive, ndërkohë që grupimi i Foltores, Berisha dhe Meta në koalicionin Bashk Fitojmë kanë zgjedhur kandidat për të gjitha bashkitë në atë që ata i quajnë më parë si procesi i primareve. Pra, edhe nëse kolegji vendos kundër Berishës, siç ka vendosur Kasi, patjetër, pra edhe nëse kolegji sot vendos të mos të rrëzojë Berishën siç ka bërë Celibashi dhe Kasi, sigurisht që anëtarët ose kandidatët e Foltores mund të vazhdojnë të marrin pjesë në zgjedhje, por pa logon e Partisë Demokratike, mund të duhet ta bëjnë këtë vetëm me koalicionin Bashk Fitojmë ose koalicionin tjetër Aleanca e Djathtë Liberale, sërish edhe kjo një krijesë elektorale e Sali Berishës. Më lejo të të pyes, Siona, duke marrë parasysh që kjo është hera e pare Berishës në kolegjin zgjedhor, por dhe tentativa e fundit e tij, duket se tashmë ka marrë fund për sa i përket zgjedhjeve të 14 majit, pra duket një luftë e cila nuk zhvillohet për këto zgjedhje, por si mund ta analizojmë këtë lëvizje të Berishës? Siç ka bërë edhe në pas, edhe siç ka bërë disa herë në disa shkalla ankimuese, Berisha po provon çdo rrugë ligjore për të konsumuar kërkesën e tij dhe për të provuar të fitojë betejën me për vulën dhe për logon. Deri tani nuk ka fituar asnjë vendim gjyqësor apo të ndonjë trupe përgjegjëse veç fitore se ka pasur nga shkalla e parë Tiranë, vendimi i Zhukrit që u zhbën nga apeli i Tiranës. Ai provon çdo tentativë për të mos lënë vend për aludime, teksa i ka marrë të gjitha masat që edhe nëse drejtësia nuk është me të mundet që kandidatët e vet i fus në garë. Kjo, siç e thash, e sotmja është stacioni i fundit i drejtësisë për 14 majin. Sigurisht që pas zgjedhjeve të dyja palët e PD-s mund të vazhdojnë gjykatën e Tiranës betejën për logon dhe për vulën, por kjo nuk ndikon këto zgjedhje. Vendimi i sotëm i apelit dhe kolegjit zgjedhor është një vendim që e përmbyll të gjithë të diskutim kaq javor që ne kemi zhvilluar dhe ndjekur dhe transmetuar se kush do të kandidojë në emër të PD-s zyrtare. Pasi siç e thash, kandidatët e Foltores mund ngarojnë të primareve, por s'do të kenë me vete asnjë shenjë të PD-s, asnjë emër të PD-s, as logo, as emër PD-je, as emrin e Sali Berishës për krah, dhe do të duhet që t'u thon votuesve shkoni votoni në atë koalicion me emrin Bashk Fitojmë që ka për kryetar të shënuar fletë votimi Ilir Meta. Pra do të varen totalisht nga forca e tyre dhe nga besimi i votuesve kundrejt tyre si individ, si i marë, si figurë dhe emër për pasoj. Mirë, ne do të kemi mundësinë që të ndjekim edhe mbledhjen e kolegjit zgjedhor, si shohim edhe pas shpinës tënde, Siona, jemi në pritje të do të jetë një mbledhje live. Do të jemi në pritje të fillojë edhe mbledhja. Të falenderoj shumë për informacionin dhe analizën.